Sot kam një surprizë për të gjithë ju që ju interesojnë paratë, bollëku dhe gjithçka të vijë në lumturi dhe të keni pafundësi. Karta për të mbajtur në portofol dhe që është e aktivizuar, do aktivizohet më mirë t'ju them, me ditën e lindjes tuaj. Janë vetëm 11 copë që një do ta marr unë për veten time dhe 10 akoma për ju që jeni të interesuar. Komunikoni tek numri 0030 699 321 46 37 për të më thënë ditën e lindjes të plotë, në të njëjtën kohë të nxjerrim yllin e fatit dhe do merrni dhuratë kartën të aktivizuar për në portofolin tuaj. Dhe gjithashtu, këtë kartë mund ta marrin vetëm ata persona që vërtet besojnë në frekuencat më të larta, ata që vërtet do ta marrin dhe do sjellin para në jetën e tyre në pafundësi. Gjithashtu, vetëm 3 persona do marrin këtë monedhë që do ta mbajnë në qoftë se kanë biznes në arkën e tyre ose në portofolin e tyre të pafundësisë dhe të aktivizuar me ditën e lindjes tuajën ose të biznesit tuaj. Dhe përveç aktivizimit në bazë të lindjes tuaj, keni dhe afirmimin I am billionaire, do më thënë, unë jam bilioner, më shumë se milioner. Dhe për këtë, vetëm ata njerëz që interesohen vërtet mund ta marrin. Më shkruani kodin e fatit, komentoni dhe më shkruani në privat tek numri që do ta gjeni këtu më poshtë në Viber, Telegram ose WhatsApp për më tepër informacione. Mund t'ja u dërgoj kudo që jeni me postë dhe kodin mund ta japim në mënyrë private.